Thëshepëm dham koka, zanin tënd gjëshameli. Baca Qomil, Baca Qomil. Baca Qomil. Shuj bre, shuj njëre, se jam hin internete. Shuj bre, shuj. O, Baca Qomil. Fal bre, fale. Fal. Shka i ka ban? A, jam kam sona. Jo, se s'dija, e dija, e dija, po ma mirë më mësu, jam i mësu në hazër. E për ma që mësu, të mësu, si, qere, qere. Shë është ajo? iPhone, Galaxy, e, Koreas, i Koreas. Samsung? Samsung, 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 tash nga vynë tash, shka e, apo? Kush më sanë si më ka të marrë vesh? Thashi. Shka thashi? Shka thashi? A shkoj në Kore? Ha? Po dhe? A ne u kry puna tash. Pse u shku në Kore? Po, shka pritje i bon, pritje madhështore i bon, atjo, ku je kur, të nasë u konë, së në të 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 Shtë duhet mi prit, kryeministrin e pritën mirë, pritën edhe kjo nga e kjo, tap, e djali e po, shka e tha, ju bëni iPhone këtu si... Samsunga, më. Samsunga bëni po, dhe Samsunga bëni, tha ju këtu. Nuk kam një djalë të vogël, adi, apo, se ka qef djali Samsung, mi pas, adi Samsung, pi juve, kujtim, dhe që më këthy me duar thatë. Po dhe tha, dhe me këmi rrit mendën një prodhoni, tha djali, du m'ja blej Samsung. Na mur ftyrën. Kush na mur ftyrën? Pse na mur ftyrën? Po se, po, normal, foli normal. Në të kështë shtetë ku shkon, du të mi rrit mendën atyne. E, ma, kjo është, a po sheh, si ku ai Rametlia, Tita. Po? Tita u konë qështu Tita. Tita kër shku në Afrikë, i kanë qitë banane, e ka marrë Tita banane, rap me gjithë livor, mi unë ka ta, mo! Duhet mi qiru, ka thonë, jo më që na unë s'di. Ta s'keni ju kësë ja? Ka thonë, jo, Tita ka thonë, jo. Na s'kemi, pse s'keni? Kemi na kësi. A ja, po na jepni do t'jë që kemi thmija, hajnë edhe thmija këto, po. Bina, ata i mushi vozat me banane, opa, të mushi se dhe banane, portakalla, edhe kë, e ka lyp për djalin, ata e shojnë një për djalin, i thët i kam edhe dhe tre djem, jo të laznive, ne jemi të padan, thët kë, kryeministri, qyrë, atëre, ata thënë që për të qëj, jo më ka thonë, kam ata kujshive, i dhe ata të kujshive, për lanë në mre veti, mujnë edhe me ja vjedh djalit e, Tha që edhe kujshive, që edhe të mëhallës, që mëhalla, po tash katunli, jo katunli, atë qyteti, Prishtina, po për me Gjakova, Mitrovica, Peja, Përzreni, aj, kjo. Ja shafrizoj. Ja shafrizoj, po. Ta mush, ta mush, si... Samsung. Samsung, ta mush Kosovën, ju jep, merrni, baba. Shkëptan me Samsung, rap, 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 që të shkën. Pa ti bi, që na pëlqejnë, pa që qojmë, që s'na pëlqejnë, ju kthejmë apet, çfarë të thëjnë dhe shkojnë. A di çka i kish thonë, a di çka i kish thonë kryetarit të Koresë? Çka i ka thonë? Thaçi kur kam rri. Çka i ka thonë? Se ata të ditë që këtu bëhet hajgara, di edhe i ka thonë kemi ni që je humoriste, bëni hajgara shumë. E ky tash këtë rrugës kish menu Thaçi çka mi thonë, se a di që është edhe Koreja e Veriut edhe një Koreja e Jugit. Po. Ka thonë çka i keni mërë punt ju, a po ju ha nona koret dhe me koret. A po ju ha nona koret, a? E, qështu, qështu, më bilbil, qështu shkon kjo, qështu duhet me përparu. Po thu edhe ky si Tita u boa. Me najt, shko jashtë, për shkojnë në Amerikë për kthehen, me duhet shka pa gjesin pare. Shka pa gjetë pare, atje për shkojnë, ka 50 vetë në Amerikë, shka e ka lypë mërë? Kursej mërë paret, që, ky shkon atje, tash na bje Samsunga na binë ata, me aeroplan, me paqeta, Samsunga na tanë me Samsunga, a ki Samsung ti po, që edhe unë e kam Samsung, qështu shkon. Edhe unë e kam Samsung. Edhe unë e Samsung, e ta... Je mërë baca që me të bo hajgore reklamën një pune. Se po baki hapin në trajn, për trajnim, pide, duhet më mësu, më konë hazër, lypin për më mësu, me punu, hin tap jep mësim. Dy muj ditë, edhe ishte i parë në xhep, edhe i mësën. Edhe një një mësën zancat me Samsunga me punu, më knaq, tash kur di kush shkon e kun qetën e bjesë të tasan, E po thu mu knaq na me sene, ishalla komën e marë ka, shko po bëtut në ishalla s'na kthejnë shpinën e të të kres, të kres e të më shi të kres. Janë janë tekniqarë, të fort janë. Ishalla na bje struj në i ka. A? Struj me na prusë. Kemi struj, prodhoj vetë na. Struj kemi sa të dush. Veç shtrajt për na del. A? Shtrajt. Shtrajt? Mm. E vjedhin këta, vjedhin. Kush? Ha? Që ka qenë që aty? Baba jam, kjo është pi vorrit e berë. Kjo shka vjedhë që ta? Ta shpi unë e pse kur des dikush thojnë, ju boft vorri drejt. Të vjedhë strujën kokën. Të vjedhë strujën, deknët jenë të vjedhë, po. Po dhe? E pa protesta aty që përqohen këta, pi thejnë aty si Alica, bime, bame, bime. Po s'ban më ashtu. Penzioni 40 euro, struji vjet 80 euro. E të më hongër e buka, të më hongër në i barnisht me i pi për qef. Po që të 40 pi të prej kanë? A? 40 pi të prej kanë. Po dhe? 80 struj, 40 penzion, opa, hajt ba hajt. Shka ta murë me ja, ja joga, mi me shka tha? Ha? Presidentja. Shka tha ma jo? Qysh më shka tha? Ha? Se niva? Ja. Gjermanëve ju tha, tha Kosova, tha është veni ma i hareshëm, tha, rinia knaqen tu rrnu këtu. Fra, të e njeve, tha se më ka, ka shkretu në i tjetër, si në Kosovë s'ka rini në botë, krejt nëpër kafiqa, krejt të lajt, pa punu kërkushi, të pi makiato, të shëtit. Oh, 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 oh. A që këtë pi grëbet që për vinë njërështë për lypin Kosovë marë, ta tonë, ta që se atje të punu, jo në shkollë, të punu, për vinë këtu. Oh, oh, se la madihone, marë bas. Ja, në për rinita e ka bojnë. Po dhe pi krejt botës janë të lypë marë, po tre pakistanez i kanë gjetën në shleper. Pa, ha. Të ardhë me lypë. Azil. Azil këtu në pra, Kosovë. Tash vinë edhe ma shumë. Na dalim anej, ata vinë kënej, kështu, bon. Shkëmbim madh na, shkëmbim njerëzive. Veç na, na s'un ju japim letra këtu që që japin tjertë. Ha? Që vinë mu martu për letra, po thom. Po? Këta të Pakistanit kishin në Kosovë, thanë martohen për fletore. Po, më pa letra e, jeba këtu kemi la. Ej, çfarë letra, ku ka letra këtu? Më konë me letra i kishim punë ma mirë. Je, këtu pa letra, pa ushallë të na, krejt. Ej, hin Fërat dil Murato këtu. S'dihet kush me hin as kush me del. Je. Kush, opa. Shka vune e mirë, shka je, shka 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 E para ti gjakit, me ma gjakit këtu, e ki myrën e shtonë, sheqerin e, e u, pa, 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 si mali me borë, sa vjen që i bje gjyshit sale, e ma dashnja, e dashne, e i, ka bozën prune? Jo, qumsht. Ej, për gjeshar dy vjen ti, që më bje sale, ku më shme dashme, për ti e bë vetën me dashme. Ha? Do të ishe qëto? Aj, aj. Ej, e mirë. Ai, është krejt. Mirë, krejt jena gjysh. Mirë, mirë. Me shnete vete? Mirë, si drita. Ka u bo kështu? Se do më ta pru një gotë qumsht. Ha? Do ta dhonë një gotë qumsht. Qumsht? Jo, ma kemi se Se gjysh? Ja, me gjë një kum Ki me pi për Ja, se s'ma konë apo bëja ki, që unë mirë, u shnosh, ata është mirë, jam. Ane. Ja, ja, nuk të si, nuk, nuk ma kona. Ma bëjë gjysh për... Gjysh dhe shtë pje për mu. Pa si, po më gjysh për pi. pi. Mëse pi... Hatajt pije, pije. Hej, më bërë. Vitamine. Shko më kje? Mila, mila. Qysh po do? Mirë. Po ti? I, po ki koka tomël mërë. Po ku... Po në kum harru mërë, ati ku s'kum pi tomël mërë. Kjo s'koka qumsht. Koka i lopës. A? Ja, gjysh kjo është orgi. U, orgi? Po. Po, orgi? Original. A, pa, original. Ku morë ma tomël i lopës, ku ku bilbilira lopës. E ko marrë te djemt e Agjis. Agjis në umit, a? Po. Hajde helikopter, po ata bashëgjien. Po ata bashëgjien, ata pemë perime mjellë Po ani, ju bjen Enveri, ju bjen pi... U, Enveri të jakës, a? Po, Enveri të jakës, po. Mm, të djemtë e Agjisë, a të pëlqej? Djemtë e Agjisë, lëmi të kaja, zia, ja thash po bua ta lofshkan. Ja, ymri jam. Ha, pa, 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 më të s'kum një si ere, tomël, që kjo tomël? Ai që pi pim o qumsht. E, të i lëmë. Po dhe kjo është qumsht. A ti që shbohet më së djashe, më të të mlarizi. Po një trash, një, një, një gisht trash, bëhet kajmaki me atë të Njash, me... Qysh, na me qitë qumsht, e nxerrëm një tas mazë. Mazë? Po. Në se ti mo qumsht, a gjëna me thonë qumsht. A një tomël, që? Tomël, qëre. Era, era, era bari, era, era... A ja kanë bo më analizat, a pse tash krejt tomlave që pjo dele ja kancerogjen? Që analizë, më analizë, i bojnë që si në tomlave të prishë që pishesin. Ku ka analizë, ki lopë, ka lopë e kuqe. Jo, më ke, ke, ke. Çfarë ere pi vjen? A kam vjen me kajt, mër pi lezetit, mër pa, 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 pa. Era, era, mzat, era, lopë, era, Bari, era, taman, tomël lasi përpara, që të konë tomli. E, e që te Haxhi Islami, ai, ata janë bashëgjima, ata kanë perime, kanë, kanë dredha, kanë, kanë, kanë kepe, kanë, kanë gjithçka. Haxhi Islami të ka bo të fola, po? edhe t'i ka çu do dredha për selam. Ai, ai, shkon Haxhi aty, a? Po. Au, ka jaran, që, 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 që. Dredha, pa, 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 i spat, qyre, pa, si të ballit, a sa që më dredha, sa boksi, me raman, me kra me dredh, kryt të shanë, qyre, pa dredha, pa, S'pas na pa që si dredha halo. S'ki pa, më dhe kanë bosë, dhe vetë kanë serë, kanë gjithçka, ata mjellit, janë punëtorë, mërë, djemë të agji, shfër, Kjo si më rritën mull, më pa që që mirë. Merë, merë, Mila, mila, de Xhamila, de Xhamila. De Xhamile. De Xhamile. A të më ma dhënë mund një gjyshë? Merë, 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 një, që në piva të umël. E, fita ka, ka ki fitën? U shku fita. Ku shku fita? Ha? S'ka me fitën, mo. Se shko bo? Shkej më ka fol? Ha? Je përka? Gjilë faqe tjetër, gjyshe. Faqe tjetër? Aaaa. Po ke bo prallë, më gjithë, ma më gjithë se marrë të që që prit me ta? Po, s'ka shku edhe, tung. I da, a? Po. Ku gjo kërku i heq, a? Po do këtë mirë? Femna o si shëtoni. Po? Hinuj e s'laget. Ah, jo, pa para kanë thonë mashkulli. Mashkulli o si gaztarja ku thehet, mos ka kurgjo. Ku, ku që të dudu je? Për para thëshin, mashkulli o si shëtoni hinuj nuk laget, tash thonë femna. U kona jo moti, moti. Për para u konë kur u konë shëtani, se tash o sultani. Po, tash o sultani, atë thëshin, për para thëshin mashkulli o për shtatë. Tash çfarë, pa. Tash femna prej katun. Femna prej katun. E, më gjithë, e, më gjithë. Ani a një mirë krejt, a shaka të reja. A pa kënë rrugës, atë pa kusha. Unë i me gjysh. E pash dhe e Naim. Naimin? Po, e tha du marrë të gjyshi. Unë veti gjysh o gjyshi, thash. Po. Mm, sa mirë gjyshi. Ani tha du marrë të gjyshi. A gjyshi që në herë këmë thëmë, më së më thirë me njerëz të më Po gjyshi, unë e suni tha, ma shko të gjyshi. Unë veti, a është mirë gjyshi, thash. Mirë, mirë, ani tha, ajtë se du me shku tha pak të gjyshi. Thash ani tha. Mirë se vjen. E, për, ai, ku më vjen, ai, ku më hi politik, vllai, që në herë këmë thëmë, më së më falë, më najmë politik, le politikën, Mjellë shpesa ti pa ti gjona, E, më baca që më isha të boni qika. Që e që martove në aves, tash plët shpia ka të narë për të mushet. Që dhe që, jo, pra të për që tash, e i bëj gjë. Po, do të me thonë gjyshja, pa që së gjyshja, ti, po... Po, e, ka pas menën marrë në të po, e, qysh mi thonë unë mas hajde? Jo, jo, në rregull, në rregull, po... Jere, po e bje këta sahat, musafir, hajde vlla 10 minuta, pi, kafe, oj, dredh, oj, mandarin, hajde punë tonë, oj, ku pëhin, ka 4 sahat politik, lakata, shlakata këtu, po, helikopter, helikopter. Po, hajde, uha. U dhe Naim. O, hajde mirë. A ma do mysafir? O, ku je Naim Zëniqi? Ku je, baca Qamil? A je mirë? A je vëllë Që je? Ka je? A je mirë? Që... Hajde, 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 dil. Dil, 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 mu dole. Po, po, Ka je? A je mirë? Pa Allah i ke. A je mirë? Ka i njau që shto. Mirë, më kejtë, ja. Mirë, mashallah, mirë. Pa, pa, mirë, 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 mirë. Dola pak në qytet e thash hajtë shoh. A je mirë? Mirë. Qysh je? Mirë. Ka i punta? Po, po, mirë, mirë. A po lodhesha? Pa pak, pa pak. Ej, bre, jo, jo, vali, tha, ka marrë, tha, Dhe Naim, ka marrë Naimi edhe s'kom pa marrë, i u gëzova, u plakrova, pi gëzimit, tha, i shyqyr më që pe vika, se edhe s'kom pa moti. E pash, e pash qytet, unë i thash, tash du më ardhë po, më pa. Po, po, më ka zë, jo, u gëzova shumë, i thash, a isha po bëjka mirë Naimi që pe vika më më pa. A shko, po? Mirë, kurgjë. Shpërri edhe pak? Jo, që po shkoj. Ha? Po shkoj. Po shkon a? Eu, ani qysh dush. Dhe Naim, të përshëndes, ë? Gjysh, ika. Hajde, fala bëni në shpi. Tunga, nata mile. Hajde, tunga, nata mile. Tunga. E, ani Naim. Mirë, vë të që mirë, gjallë është. Ani mirë, shke ka bëna? Vallaj, jam ka mundohuna me çel ni furrë, du me çel ni furrë në Bellasër që aty, keshin zonë, për dhe, keshin, po, një furrë të madhe. Çfarë furrë? Po, furrë të bukës, me pjek buke, pica, Kifle. U, ti dojtë në has, po. Po. Po ti e ki tokën më shpesa më mjellë më. Po, pa, pa ka tjera, sa të dush ka. E tash furra? Tash furrë, bukë, Qërë. kifle, me pjek, naj pite, ma bjen ta pjeki, ta bëj kuq, bajur. Ku, ku atë furrë bashku, në Ballacër mrena? Ballacër. Mrena? Jo, jo, jo që mrena. Ku? Përskoj rrugës, rruga që shkon për Rahovec. Po? Aty përskoj rrugës, 24 orë, non-stop online. Qërë. Po, që sa herë janë, kafe, çaj, omëlcina, gjithçka, krejt aty. Pitajka të Ramazanit, ato me suxhuk, aty kona, me voe. I, ka të kalej në ditë njëra, aty bërek, a marrë bërek? Po, edhe bërek, me mish, me djath, me spanak. Tri leqe? Katër leqe, tri leqe, gjithçka. Pesë leqe, këtë gjithçka. Po, gjithçka, krejt i kom. Çka? Hajde, bërë, hajde, bërë, bashkë, bësh puno, bësh po, puno. Po. E, shka më bërë. Allah ile, syla që shonë. Ah, Syla, mirë besa po i ka le që tash mas 5 djemve një qikë, e në zu fort mës ve. E të bo guzhëm, erdhën gatuni, njëtën, të bo halagam aty, si gatun ma. Ah, dikush qitë, dikush prejtë, t'i shtrum sofrat e, s'kishëm ku me bo vend për njerëzve. Qa shpejt i shtrum sofrat e? Oh, po u gëzum fort, fort u gëzum, po vallaj. Ah, pa, e, qysh erdhën me pa, gjinja? Jo, erdhën me na bo për herë, s'di Po? shumë s'kom jo bo. Qyre? Bre, qitë, bre, bre, u mosh kallabllak, kom. Ku kap tak telefonin, e pe thirri, djemë të Ilazit, ata të Rogovës, ata me kombi, Po? e kanë gjelltorën e vetë, për që se zgjafeta, pështuna kanë. Po, kanë ati dugagjini. Po, dugagjini, e thirra e gjelltorja, me mish, me gjellna, me gjithçka, me kombi, apo to për zgjafetet vogla, të mëdhaja, 500 vetë të kryjnë, për gjysë orë na krytën. Pyetje. A për di kanë edhe kështu në për... Po, e kanë kombin në kombi, edhe ti binë veç porosinë e bën ti, në 12 natës një thirsh, ata në 12 natës vinë. Kështu na kanë. Masallahat, masallahat. Po, Naimi me vllazën. Po, Naimi me Se gjelltorën e di që kanë në Rogovë, që Po, aty po. kanë gjelltorën. Djemë të Ilazit. Po, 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 ba, Ilaz, ata Naimi me Po, ma i vllazën. gjatë, atë djemë me kombi, po, se kom di këtu në për darsë. Ja, po, po, vi në për darsë me vish në kombi i qesin me gjellna me gjithçka. Komplet të bi. Ti fsha kanë hek për para shtë një gratë, e prej pula, e bën, e qashtu prej na hupi ata, fija prej neve. kinj, prej dasha kanë hek gratë, se kanë një lezetin najës. Tash mu knash, të bo së bato. I, i pem që ditë syla, që është mas 5 djemve i ka le qikët, tonë që këzia të të bua. 5 djemve i ka le qikë. Edhe në televizion e kanë qitë më bëzë që me lasë, ki po? Që? Po. Au, ha. Ani, po më kujtohet i herë, i farë shteki, djali i sylës, i madhit, jo, i ka pale qikë. Po? Po, po, qikë. Edhe që i fort e konë gëzu syla, dhe atëherë, shikëshyre. A përshove, Bob? Jo, përshova, pak me i të përshova, po, ku këna që e keq, më pas rreda jo. A pa dushi qaj? O, jo, për i herë. O, zot, i madhi, zot. Në i nuse? Fol, Bob. Faruki ma, ka ish? Shkoj Rahovec. Që në Rahovec? Shkoj në Rahovec, me shka shkoj? Shkoj me Goldon. Që me Goldon? Qysh more s'më kallzoj që i kërë punë, kom pas travesë, kom pas të përsi, hej, bre Faruk. O bab, hej, Faruki po thot me shku Ravec në bolnicë. E unë pi thom me shku në Gjakovë ma mirë, se doktorët ma të mirë, sestrat ma të mira, çka pa thush ti? Për shka more në Gjakovë në Ravec? Qysh vaj për shka? Me lind. O, me lind? O, gjë që tu jërë. Qyre shka pa të thonë? A vjehrra jote? I ka bo 7, pa shku as në Ravec as në Gjakovë. Me është të lytë doktorit aty. Vjen në rikla në shpi e me tonë pjallë, a more vesh. A pa dush çaj, bab? Nuk pa du çaj here. Qështu pa të më dhe qysh e pa tonë. O, për shë pa blokët. Pa të pisora men të pa bëjsh qikë. O, valla, të mës ty me gjithë tonë, që? Sha u bo vaj bab? Si qikë, si djalë, një! Shpia pa bija nuk bon? O, mos më fol ti mu ashtu se se ti e di që i kom gjaks qikët. Unë e pa thom qështu, e bon qikë, vish ta mësë ta qesë në qenef, që? A pa dushi çaj, bab? Nuk pa du, çaj mu, pa du. Qenë sabatin e edhe të mi prish. Qështu pa të thom unë e tyje. O bab, pse vaj shaka qika? Mërë unë e pa të thom qështu, për vë bën ta mësë ta qesë në qenef, që? Dhe mos ma kthe fjalën ti mue, fëj. O, këma rasyl! O, këma rasyl! Që, që? Myshte, myshte, për haj, për haj, se nusja ka pa po, po, piti, o, herë pa djala, kur, bre? Jo, valla, o qëtë ashtë një qikë. Mo, bre? Po. Kur, bre? Që tash pa cisil, o si Zoti, jetë, shkam qove mu, bre, në ikëll, shma prishe gjumin mu. S'pa më vynë ti pa cisil, po thuj, në gjithë le të zhdirget me një herë. Hoj, pa cisil. Ta hinqen e tyje. Oh. Oh! Dreqi to, të, oh. Oh, më zoti malli, zotë, këtë së ba më mbo zene. E ne i thëshë fare u kështë trëngoj dhëmbë bre bazë, bre se bosh djalë, po. Qau, qau. O mos, e, mo për se s'po muja peca pa. A zoti tjektë. Oj, ti thëj, mm. që se ka ardhë ky thëju, Me kallzu për atë thiun që kish bo thëj. E, bre, po ta që. A të pëlqej? Shumë më pëlqej. Se me të kurgjo me bo më në shpi tonë. Me një herë në televizion, gjithë shka po qitë. E, televizion, kjo, kjo televizion, kjo first channel. Po. E, këtu ki për herë, ta prap. E, Kallzoj më që edhe sot çka i të boti dilën në Delfil. E, pra. Edhe në kujtesë, edhe në Nipko, edhe në digital, ku të dush punë është Ku me po vetën, thuj. Ku të dush, vëlla më nejmë, vish ku tash e vetën, Në televizion. në televizion, digital, digital, e ki në kujtesë, e ki në Nipko. Kreta. O, non zotin promje që ki qef ku dush është. Non stop. E, ai gari e ka bëna? E, vëllaj. Qëmil, A. Shqipnin e bënën pa viza. Opa! U rrafë Shqipnia pa viza. Më pa që qëmil. Po pa viza u konë më Shqipnia, kallzoj. Pa viza u konë më nejmë Shqipnia, e për gjithë pa vizi mi shku Shqipnia. E jo. Ata populli Shqipnis me shku në Evropë pa viza. Ata me shku në Evropë pa viza? Po. E, vërnajmë, bege, e vërnajmë. Ku e mi shku në në Evropë? Kosova në Evropë, Shqipnia u konë në gropë. Për një ma. Po, ata s'kanë ditë kur gjo heq, që të asan kanë thu. Mish, ai theken me hoxha, vllaznit kinez e misht nga Kosova. Ata si kur kërkun më s'kanë s'kanë ditë heq, kur im dalu në Evropë. Kur im dalu në Evropë, 68-shën. Ku pas pasosh, pare, bisha edhe me kërë. Poloni, Çekoslovaki, Bulgari, Turqi, Amerikan, Amerikan në imë shuni që im konën e. Amerikan pra ata im konë, xhepin plot për të ti, kemi pas rrogat e mëdhaja, shkojsha në Poloni për javë, një muj rrisha më atje, po shkoj, jone, krejt Kosova, shkojsha. E shka bëshit në Poloni? A bëshit në Poloni? Po. Ata e mikprit, sa më na prit që mi lujshim piqprik. Po lujshim hant. Ju lejshin pa flejt gjithë natën. Pa flejt gjithë natën e gatë s'na lejshin me flejt ziglushët atë he mërë në em. Ku, në Polonia? A po lujshim fshehtas natën, dilshim në park. Sa mirë. Qytetit më shëtit. Po na kina kalu mirë më në Bullgari, më pa, Me dy kile veget në Romani. E, Romani. Më zvet, më kashë mi konë, më. E në Turqi, a i një konë? Qysh në Turqi? Ai Turki mjek ke mas, më. Mas në një këshin të dema, shto, dema, shto, dema, shto, isha gjithore në Stamboll, isha ta, i thesha, si me thonë, ja 400 marka, ku ti mi jeshi që ka shpare, ku milion me më shkuleta, më në që më shesha kuletën, e nëzësha i pare, mi pagu, pare lira, që si pare, pa vlerë të Turqisë, ja qisha një, ku mi ktheke, edhe i zet sopa, ku milion me, i bakshish e pra kont, mi, mi kushin kont, pra jemi kon, jemi kon, Amerikë më jemi kon. Kallzoj më baca Qamil që para s'merrshi me vete, hiç veç veget. Qa, ma, ma shaj, veget, veget, në shu veget Rumani. Ti një muj ditë ke najtë më në veget me 2 kile në veget. Në Rumani me 2 kile veget ke najtë një muj më. Qaj që ishim në kësi, në, në, në Turqi, që ishim kafe, që ishim Marlboro, e nëzëshë rrugën, e nëzëshë rrugën, ka një javë ditë në Stamboll, më dy javë ditë. Ku ku kum najtë në Bullgari, ka ka dy muj verë në Bullgari, kemi najtë krejt Gjakova, e kemi pa herë në Bullgari, me të të mira të Zotit, e, zga zot kësi moti, ka na bon shkijet më Zoti rap, më më, na dhe shkinat i dojshim, edhe shkinat i dojshim, ato na dojshim shkinat neve, kurse tash ranë shkijet u përshim edhe me shkina, për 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 shalla dhe Zoti fillë më pa, e më shta përman ti ata për hi në Evropë, ata si në konë kërkon në Shqipëni, pa kështu që kanë përparu, apet, na një jemi, një, po na jemi konë, jemi konë, që tash për vjej not, na me lyp viza, na me lyp viza, që vlla me lyp viza, e mi shtash jemi dalë pa viza, kjo i bjen, si mu martu me i femën, që disa vjet, mu do pisaj, atë mas sa vjetë, 20 e sa vjetë, më shku mi lyp, apet me aqu mësiti, jo ma pa e jotja, o kone jotja. Qatë grua, apet? Po, të qatë grua, apet, jo, me aqu mësiti, që ashtu i bjen na me lyp viza. Grus tonë. Po, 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 de, po, më shmi e thonë kësi në Evropës, që shme viza, e mina qëta. E 68, 1968, Evropa, Gjermania, Austria, Zvicra, Hollanda, lypën fuqi punëtore. Atë në shku legalisht, jo ilegalisht në për anije, që në kapë në anije, me i dorë, me i dorë bukën të hongër. Në shku legal, Kosova, se si, si zëtni, një në hinë kurs në byroj, e kanë kry, po murator, e kanë kry dragamagji, drasagji, kanë kry agjustator, kursin ka 6 muj, 9 muj, një vjet shkollë, ku i shku atje si zëtni, kanë punu, kanë ndërtu, i kulturun, kanë punu me njerëz shqiptarët, kanë punu në 68-ën, 70-ën, hala jonë shumica atje, kanë dhënë kulturë, i konë ma të kulturun si gjerman, shqiptarët, e si zvistrant, ata e nacista, zvistrant, e vetë ku ka shpin filoni, s'ta ka zënë, të së mira hunë në tokë, s'u më mi marrë. Po, ta i shku një kontingent i pastër, punëtor, bili dhe ashtë të tuj në shku, kanë ble traktora, bleshin shqiptarët, ble tokë, marrë shpia të reja, ju kulturu atje, ju qëru, ju në bërë njerëz, po s'kanë punu me droga ata, s'kanë punu punë të flliqta, me, me, me bo gjamazlyka atje, po kanë, kanë zonë shokë, gjerman, Pi 68-ës, baca Qamil. Pi 68-ës, na Kosova, jemi konë në Evropë. Krejt botën e kemi shëtit pa vizë, pa kurgjo, na kanë pranu, si jemi konë kulturun, edhe jemi të kulturun, po shka u bo me ne, s'di, jo, veç, bohet mirë, me të ardhi natë, vallaj, më ne, mi natë me të ardhë, më e burë, po, Po, po. Zoti e bëft mirë, Zoti e bëft mirë. A di shka, u mërzita ja? U mërzita pak. Shkoj për marketing. Është koha për një universitet më ndryshe, më ndryshe, më ndryshe, më ndryshe. Është koha, koha, koha e juaj. Vjen aga si sherbeti Omël si amoreti Shpia dridhet dhe kallet veni Jo më mirë nuk ka kësi seni Tona të mira ti kom veti Jom produkti këti shteti Me jarana në autobana Blej sa du se kejti kana Kësaj dhe m'gjon pa shes qatë non Numër një gjithë ko me kon Ti ma të mirën e shijove Jom prej kënej prodhim Kosove Ka dhe drejta po t'pëlqen Lyp ku du se m'ki çdo vene Don e çmon kur të provone Ma me kurgjo nuk kom ndron hiq Amoreti Koha Term në partneritet me Oricum Group, ekskluzivisht sjell firmat më kualitative europiane. Ofron produkte për ngrohje qendrore, si kaldaja me dru naftë dhe pelet, bojlera të kombinuar me 5 vite garancion, gypa aloplast, kolektor e të tjerë. Produkte për ujësjellës nga firma Sanipec dhe George Fisher me 30 vite garancion, si dhe Mepa me risinë e saj, fontanat për WC me 10 vite garancion. Produkte për kanalizim nga firma Geberit dhe Valsi. Ne ju bëjmë ofertën, jeni ju ata që bëni zgjedhjen. Tashmë me objektin e ri modern tek ish Gjitoprometi Gjakovë. Koha Term, partneri juaj për cilësi. Që një familje të jetë e lumtur dhe e gëzuar. Duhet një kujdes i veçantë. Renault Center Muçiqi, me staf të diplomuar nga Renault, ofron servise të specializuar. Diagnostifikim kompjuterik, kontrollime të vogla dhe të mëdha. Autobartje për ju klient të dashur 24 orë në gjithë Kosovën. Zgjidhje për të gjithë. Derisa vetura juaj gjendet në servis, ne kujdesemi për ju, duke ofruar veturën tonë në shfrytëzim. Renault Center Muçiqi ofron vetura të reja me 3 vite garancion. Tek ne ju përmbushen të gjitha nevojat dhe dëshirat tuaja. Me qendër në Bardhosh, Prishtinë. Renault Center Muçiqi, gjithmonë me ju. Mobileria Vivere. We are different. E, më lejmë, që më shtine në politikë. Unë thash, të më thonë, më s'fal politikë, se ti s'din. Ah, ti din, e, bo, e boj shpet, o ti. Ai shka din. Ma mirë se ti, e di, pse s'di, unë e për gjithë di, këtë kum di. Ma ishalla se fjala fjalën pingre, po. këto fjalë nuk sosën kurrë, dhe edhe fjala mujtas. Jo që po shkojnë, po për na vjen natë, ku të qysh, dy t'jemi me me i dhunë. Po. Ishalla, më nejmë, Ishalla më nejmë... Shka bëhet? E shohën qëto fabrika qelen e hinë rinia në punë. Po. Cilët fabrika? Fabrika në që ku? Po fabrika më? Se? Po, po komunizmi ka dek? Kush? Tita. Tita? Po, Tita ka dek. A një në kohë, të hongër tepsia, Hongër pitja, po. tepsia u mbet, ato fabrikat janë aty, së dhe tita, me qelë fabrikat, me krejt po thojnë që shumë. Ato kënë jetë demode, s'ka gjo ato, demode kënë. Ma e kryetari duhet një si punë, njerëz me qelë fabrikat e kryetari Gjakovës. Po, kryetarin e keni AAK, s'e keni komunist. Kryetari AAK, kryetari Gjakovës, po. AAK. Shka bo po fabrika? Po, fabrika kur gja, ato janë të komunizmit. Komunizmi ka shku, ato kanë jetë qashtu, si skelet. Skelet? S'ka gjo në to. Oh, shka me bo tash na? Ho, shka me bo tash me met pa punu, a? Pa punë. Pa punë? Ka shku komunizmi, ka shku fabrikat, o a marri ka. A, pa, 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 po, po, mirë ki. Po, thuj të kemra, ma shka me punu ato fabrika, shka me bo kadife, po bëj ka tekstili. Ku me shu atë kadife? Ku me shet atë kadife? Kush e blen atë kadife? Që ai... Kinest? Kinest kënë pru, në të binë. Ha? 5 euro, tesha në katë. Tesha katë, 5 euro të kinest. Mirë më nejmë, mas luftës, kush i la më shta kinez më neunën e neunën si khasha, se për puna në dhe s'kam hëja. Vend i vend nuk për më zhijet. Merre, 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 ha. Se as për din kush, ha? Merë, merë, ha. O, o, këta tonë t'i kanë fajt, këta të vjau. Merë, ha, mandarina, mandarina, buta, mila, buta, mandarina. Shkojshin te kinezët, bleshin, thëshin gratë, ku ku te kinezët u knaqim tu ble, një euro, badihava çadra një euro, e euro, koshi euro, a ka krejt paret, krejt paret, kinezët na i morën me thasë paret, ta më shi thasë, Si, Tani euro, tani euro, marka, ma quktës marka të buta, dhe në 2002, në bisa dhe euro të buti, mushi thasë, ta thasë në Kinë, në met pa pare, se ku del pareja kanal, del pareja për qytojt, nuk qarkullon që kënej, del shkon në Kinë, po, ku, atë e mos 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 njëna, Ma hajde paret që ne i morën, po dhe thasë ne i morën për mi shti paret. Po dhe thasë e paret e. Specat s'pe kina ku mi shti, mo. S'pe kemi specat ku mi shti që kanë marrë pare me thasë, kina, ne jemi me ta, oh, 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 pa pare, po. Mas ne, mall pi Serbisë, ne im. Po, sa të dush mall pi Serbisë? Po, pi Serbisë, si nuk të pia, ne, ta vjedh për veti, s'pe, janë ngusht, ne pare kesh, qaj në Serbi, Trashi ata, shpijet. Ti s'u le qënë një kamion me shit, a specës ti pa thonë. Ku jo, Ata populli janë qësi, Kush? ata s'ti blenë shkijet. Qa ti mallë? S'ka ma thise ta, s'ka ma thise shkijet. Qa ti mallë në Serbi? Po. Ja, ai ta merr në ashta, kamion thot, po më që. Populli të shkon me ta blej mallë, thot, shka e, shka ki ku thot, bet, gjubre. Na, një, një tomël me po, a, Beogradit. Mire, le e qusin e Beogradit. Që është të po, që marrin, me pare, në ditë edhe teshët këtë me na marrë krejt, me na lënë në gaçe. Po ta me pa pare, po. ti s'qëtë kur gjo më shit atje, ti vish pare pe jep, jep pare, jep pare, jep pare, tash i met, a, jemi met pa pare, jep rrym, dugana s'ka, qështu që shteti, ej, e, më lajm, e, më lajm, ta shteti farë dhësie, ja ki pa, ajo devja, kur ka dash me sofë, I ka thonë zotit, i zoti, i ka thonë ama bo hallall. Ka thonë krejt ta bëj hallall, vish njës ta bëj hallall që i ki lonë magarin me m'prinj. Edhe këtu e ka prin magari, pi prin deves. Ani për më thojnë do kua Gjakova, ku i një më ju Gjakova? Në Gjakova me laps punojmë, nuk punojmë me kallasha, me ulltia, me dalë, me zbatë. Këto, jo, gëse, ne jemi zbyllë pasur, no. E po, kjo, a di shro Kosova nej? Si një bus, bus, jo autobusi, bala autobusi vogël. Po. Edhe i mi hi krejt, familja aty krejt, në to. Tash ti shofer s'ka. Të shtynjë, shumë amur, shumë amur të vëzit, ju i njoni, shumë amur, patent s'ka. Asnjoni. Asnjoni, patent instruktori, instruktori është Evropa. Ka ti thotë, shko që këdhe, shko që këdhe, shko që këdhe, shko që këdhe, ai që ti, shumë amar mu pak, shumë, Prit, as ti s'ki pa të këshe, ti pak. Po, po. Ai pak, instruktori aty, në ta mila. Këtë mirë e ki, këtë mirë e ki basa Qamil, veç që s'po kallëzon që që ky busi nuk dhezë. Jenë të ngrej me kali. Oh. Jenë të shty pi për masit. E, Naim, që ky busi që po them une. Po? Duhet me amush batarit ju kanë sosë. Mushi baterit, mushi baterit, a kini atë kongën? Baterit, baterit. Evropa mirë e ka. Ha? Evropa mirë e ka. Pse e ka mirë? Hajde vetëm. E ka mirë, kënë ke në ima bazë, ja për të ka kongën. Oj, oj Evropa, oj Serbi, oj shtrigë e vjetër, po. Shanë Kosovë dhe më bërë qerë. Zikur, kënë ke një unë isha ti. Edhe Evropa. Ajo i ka parët, na kemi kuletën. Po, ajo... Ka parët, ajo për ma. Po, ajo, aty, a ki pa Evropa, ai ku t'hin, mi dhonë provimin e kerrit, ai ka aty pedalet. Po, në anën tjetër. Po, shoferin është e këthe, a këtë ai punor, ka, i lidh duart. Po, po. Ko, e, e shtyp ato rrëp, ndrusin e shpejtësive, i thotë, të në parë, kërë, këtë nezë, sa mirë për vozit, ka ki, ky për ka. E po është i ditë, Një femë që i kërë shko, bu, tha shë di, ka më mësu, e për tha gjali së në zdita, tha jo mërë gjështa, a i instruktori ka, tha ato këtë në koma, e dirigjon, për së neve Evropa. Po. Ma, e, merë, merë mandalina, mila, buta, merë. Ja, hongra po. Merë, merë, në e, ani, me të vetë edhe diçka nga shta si dhe Jo, jo. A do më najtë sonte këtu, ta di, që ora të gatitin e tamë, a do më shu? Ja, jo, du me najtë, se kom Jo? po. Oh, ja, vetë që bëha tërka dy kom. Jo, po na hajgare, po na hajgare, du më qu se i kom një kerr punë i kom. I kerr punë? Po. Që të dhe ata? Jo, jom tu përgatit me mjeshtra, thash që furrën du me lëshu. Po, po, kysmet për 8 mars du me lëshu furrën. Po, a, me po. pikna për 8 mars aty. Kur dush, për ditë grave, ditë nonave. Shumë një boreke, ha, një kifle. Me misha me gjizë. Me misha me gjizë, dyja. Dyjet bashkë. Eu, ne më të lumshin kohën, sa hap ki bërë. Më kohë, u qova, unë e shkova për sa që mirë. Ka dalë, priti hap. Si të bërlok që e boni? Unë e një se s'ka, unë e s'ka kur, e vali shkoj. A pi merr me veti ka dalë? A ku me qitë, të veç me shti në xhep. Mush i xhepat, qas, më shtë marrë, së bez ka pi. Rap. Qashtu. Shtini në xhep. Cilin me shti, të shmojtë në djathtë. Në dytë shtini. Dytë, faleminderit. Që të ruhet pastërtia dhe shpis edhe qytetit, shkon bërllok në në Shumë faleminderit. Njaj? Ditë e mirë, pastaj shumë e mirë. Ditë e mirë. Jo, po, jo. Po, hallall. Hallall, ka ditën e mirë, faleminderit. Kalofsh mirë. Na shtat mërzita pak, po. Doku, doku. Faleminderit. Sa duhet një më në din, kish merr telefon. Mirë po. Kalofsh mirë. Hajde do të mirë. E, njaj. E, mër bylbyl, mër bylbyl. Të kanë ardhë ditë e mira, baca Qamil. O bylbyl, o shpallë hishëm. Shka ti më ndime që më gjymon, amon, amon. E, bylbyl dredh. Është koha për një universitet më ndryshe, më ndryshe, më ndryshe. Është koha, koha, koha e juaj. Vjen aga si sherbeti Omël si amoreti Shpia dridhet e kallet veni Jo më mirë nuk ka kësi seni Tona të mira ti kom veti Jëm produkti këti shteti Me jarana në autobana Blejsa du se kejti kana Kësaj dhe më pa shes qatë non Numër një gjithë me kon Ti ma të mirën e shijove Jëm prej kënej prodhim Kosove Ka dhe drejta po të pëlqen Lyp ku du se m'ki çdo vene Don e qmon kur të provone Ma me kur gjo nuk kom ndron hiq Amoreti Koha Term në partneritet me Oricum Group, ekskluzivisht sjell firmat më kualitative europiane. Ofron produkte për ngrohje qendrore, si kaldaja me dru naftë dhe pelet, bojlera të kombinuar me 5 vite garancion, gypa Aloplast, kolektor e të tjerë. Produkte për ujësjellës nga firma Sanipac dhe George Fisher me 30 vite garancion, si dhe Mepa me risinë e saj, fontanat për WC me 10 vite garancion. Produkte për kanalizim nga firma Geberit dhe Valsir. Ne ju bëjmë ofertën. Jeni ju ata që bëni zgjedhjen. Tashmë me objektin e ri modern tek ish Gjitoprometi Gjakovë. Koha Term, partneri juaj për cilësi. Që një familje të jetë e lumtur dhe e gëzuar. Duhet një kujdes i veçantë. Renault Center Muçiqi, me staf të diplomuar nga Renault, ofron servise të specializuar. Diagnostifikim kompjuterik, kontrollime të vogla dhe të mëdha. Autobartje për ju klient të dashur 24 orë në gjithë Kosovën. Zgjidhje për të gjithë. Derisa vetura juaj gjendet në servis, ne kujdesemi për ju, duke ofruar veturën tonë në shfrytëzim. Renault Center Muçiqi ofron vetura të reja me 3 vite garancion. Tek ne ju përmbushen të gjitha nevojat dhe dëshirat tuaja. Me qendër në Bardhosh, Prishtinë. Renault Center Muçiqi, gjithmonë me ju. Mobileria Vivere, We are different.